Faleminderit kryetari i Kuvendit. Përshëndetje për kryeministrin, ministrat, kolegë deputet, gjithë ju të pranishëm. I nderuar zoti ministër Çeku. Mungesa objekteve, mungesa e sallave të leximit, mungesa e stafit, e pajisjeve, si dhe mungesa e titujve të ri të librave, fondet e pakta financiare, janë vetëm disa nga problemet me cilat ballafaqohen bibliotekat e qytetit të Kosovës. Ka biblioteka që në mungesë të objektit funksionojnë në shtëpi të kulturës, në bodrume të ndërtesës. Në të kaluarën, Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit tërthorazin në përmjet ligjit u a ka bartur përgjegjësinë komunave, mirë po përkundër kësaj, ka disa komuna që nuk i është dhënë mbështetje as financiare. Me 23 qershor 2003 është miratuar ligji për bibliotekat, i cili nuk e qartëson të mjaft në njërë të holësishme financimin e bibliotekave. Pastaj me 26 prill 2012 është miratuar ligji tjetër, i cili është ndryshuar pra dhe është ky aktual. Në bazë të këtij ligji, neni 13 shkruan, bibliotekat komunale financohen nga buxheti i komunës, por se edhe pika tjetër e të njëjtit nen e përcakton se Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit përmes konkursit vjetor për projekte financon projektet biblioteka komunale me fondin prej 5% të buxhetit. Për ashtu vlen theksohet se shkaku i mungesës nga fondi librar, shumë komuna nuk arrin ta ndihmojnë sa duhet bibliotekat dhe shkollorët nuk marrin fare libra nga bibliotekat qendrore. Ka probleme, domethënë dragashi, Ferizaji, Sogu, Prizreni dhe Podujeva. Pyetja është, çka keni bërë ju si ministri që sa do pat të ndikoni nëpërmjet buxhetit tuaj në mënyrë që bibliotekat të kenë tituj të ri librash, por edhe investi. Urnoni zoti ministër. Faleminderit kryetar, e nderuar deputete, faleminderit për pyetjen. Gjatë këtyre 18 muajve janë ndërmarrë disa veprime të cilat i adresojnë nevojat emergjente të bibliotekave publike në Kosovë. Sa i përket bibliotekave komunale, është ofruar mbështetje dyfisht për të rritur fondin e titujve të rinj dhe aktivitetin e tyre bibliotekar. Në kuadrë të fondit të ringjalljes janë ndarë gjithsej 87.000 euro për mbështetje të 29 bibliotekave publike komunale, me qëllim që të pasurohet fondi i tyre bibliotekar. Këtë javë do të shpërndajmë edhe mbi 400 tituj të rinj në 32 biblioteka publike. Për vitin 2023 është siguruar shpërndarja 225 titujve të rinj për të gjitha bibliotekat publike, ndërsa posjonojmë 5 fishimin e buxhetit për mbështetjen e librit, që nënkupton edhe më shumë tituj për biblioteka dhe programe të reja për mbështetjen e autorëve dhe nxitjen e lezueshmërisë. Sa i përket infrastrukturës, gjatë këtij viti për herë të parë është bërë një pasqyrë detajuar e gjendjes ekzistuese në infrastrukturën fizike, IT dhe kapacitetet profesionale në kuadër të bibliotekave publike të Kosovës, dhe ky është programi që quhet Rjeti Bibliotekar në Republikën e Kosovës, një program i përbashkët i ministrisë sonë me Ministrinë e Arsimit dhe Ministrinë e Administrimit të Pushtetit Lokal. Ky program ka identifikuar nevojat emergjente për investime kapitale dhe gjatë vitit 2023 do të nisim me veprimet e para që janë renovimet e ndërtesave. Aktualisht në investimet kapitale, Ministria e Kulturës është në fazën e prokurimit të projektit për renovimin e përgjithshëm të bibliotekës kombëtare të Kosovës, i cili për herë të parë do t'i adresojë të gjitha sfidat dhe kërkesat e këtij institucioni shumë të rëndësishëm. Po ashtu në proces është edhe zbatimi fazës së dytë të projektit për ndërtesën e re të bibliotekës në Shtime në bashkëpunim me komunën e Shtimes. Një investim që tashmë ka përfunduar është ai i qendrës së kulturës në hanin e Elezit, e kjo ndërtesë atje e akomodon edhe hapësirën dhe funksionin e bibliotekës së qytetit. Dre në fund të vitit pritet të përmbyllen punimet e ndërtimit në qendrën e kulturës në Rogov të Hasit, komuna e Gjakovës, ndërsa shumë shpejt do të nisin punimet procedurat për ndërtimin e qendrës multifunksionale në Podujevë. Të dy këto kanë hapësirat mjaftueshme për të integruar edhe funksionin e bibliotekës dhe sallave të leximit brenda.
Ndëruar deputete, gjatë gjithë muajit shtator kam zhvilluar takime me kryetarë të komunave për të dinamizu investimet aktuale dhe për të dëgju kërkesat e tyne. Disa nga këto kërkesa kanë bënë me infrastrukturën fizike të bibliotekave, prandaj për buxhetin e vitit të arshëm dhe vitet në vijim kemi planifikuar ndërtime të reja të bibliotekave, si dhe renovimet të ndërtesave ekzistuese të bibliotekave komunale në Kosovë. Faleminderit. Deputete Sadiku, a keni pyetje tjetër për ministrin Çeku? Ministër, po ju përgëzoj për punën, po ashtu në vazhdim të njëjtës temë, kisha pas dëshirë ta shtrej si pyetje se ju e dini që gjatë luftës janë djegur diku rreth 175 biblioteka, edhe sipas raportit nga Biblioteka Kombëtare, vetëm gjatë vitit 98-99 ushtria kriminale ka shkatërruar edhe dogjin 175 biblioteka dhe një fond të libra për 1.665.000. Prandaj, a do të evidentohet kjo edhe të dërgohet se, si që dini ne, kuvendi kemi miratu projekt ligjin për evidentim e dokumentim të krimeve të luftës, e besoj që kjo është një ndër krimet tjera që ka dhe Serbia në Kosovë. Ministri Çeku. Ndëruar deputete, qeveria e Kosovës vitin e kaluar ka themeluar Komisionin Shtetëror për dokumentimin e shkatrimit të trashëgimisë kulturore të Kosovës nga forcat serbe gjatë luftës në vitet 98 dhe 99. Dhe pjesë e këtij dokumentimi, përveç monumenteve për arsyeve fizike, janë edhe fondet bibliotekare, është edhe koleksioni i grabitur i publik muzeal i Kosovës. Prandaj në fund ky raport i përgjithshëm dhe ky dokumentim i përfshin edhe arkivat, edhe bibliotekat, edhe gjithë dëmin që është bërë kulturës materiale dhe jo materiale qëllimshëm nga forcat serbe gjatë luftës në Kosovë, dhe mbas këtij raporti ne do ta përgatisim edhe kërkesën për dëmshpërblim nga Serbia. Faleminderit.